Sherife është 87 vjeç dhe ka kryer procedurën e tavit. Nëna, si ndihesh pas operacionit? Kanë kaluar më shumë se një vit. Unë kam qenë shumë keq me zemrën. Mu merrte fryma, së më heqë. E erdha ke spitali gjerman. Spitali gjerman, bani ndërhyrje, pa operacion, pa gjë, zemër, e një vetën shumë mirë. Shumë mirë jam letu që nuk e di. Si ka... Falenderoj stafin gjerman gjithë. Kishe ndonjë çik frikë se nuk është operim, duhet ta theksojmë që ti nuk e bër operim. Jo. Në hyrje ke kohë më këtu e... Po, e shumë rahat e kam një... Atë në hyrje kim bonë, dektarë gjerman. Pra je shumë mirë pas të ndërhyrë? Jo, shumë mirë, jam letur. Pëm qenë shumë keqë. O ishe kohë më mërë të frëmë, së në heshe, 5 metre, jo. Tani? Si? Tani, jo, jam shumë i lirshme. Ja, e falenderoj shumë, kolektin... Gjerman. Je shumë e lumtur. Shumë e lumtur. Ja, shumë e lumtur. Tani do bësh në një vizit tjetër pas kësaj të sotmes? Ka për qef kështu se... Për merakun tënd. Për merakun tënd, se një vetën shumë mirë. Më bëhet qefi që çdo gjë ka shkuar shumë mirë. Shumë mirë. Ja, shumë e falenderoj shumë. Spitalin Gjerman, shumë për zotë.